Në të njëjtën ditë që hakerat iranian ekspozuan të dhënat e Institutit të Statistikave, kryeministri Edi Rama u ka kërkuar bankave të nivelit të dytë që t'i hapin dyer teknologjisë me qëllim uljen e përdorimit të parave kesh, gjatë një takimi me përfaqësues të sistemit bankar dhe institucioneve të paras publike, kreu i qeverisë tha se aplikimi i sistemit Open Banking më së shumti do t'i shërbejë qytetarëve dhe ekonomisë. Pensionistë që marrin pensionet përmes sistemeve të reja, duhet të shikojnë bizneset që shesin me këto sisteme, duhet të shikojnë rënje reale të keshit në qarkullim, duhet të shikojnë rritje reale të transparencës së paras edhe rritje reale të ardhurave për vendin. Rama i bëri thirrje Bankës së Shqipërisë që këtë proces ta udhëheq me dorë të hekurt. Të gjitha justifikimet, të gjitha arsyetimet, të gjitha ato alibit që vijnë nga prishja e zonës komfortit dhe që vijnë nga prishja e një status quo-je të krijuar me vite, me vite, me vite, ne nuk i do t'i pranojmë. Çdo gjë që e bën një vend tjetër, s'ka pse nuk e bën Shqipëria. Madje Shqipëria duhet të gatshme të bëjë edhe gjëra që vendet e tjera akoma nuk i kanë bërë. Ndërsa guvernatori Genseko i vuri si afat bankave të nivelit të dytë, që deri në muajin qershor të realizojnë digjitalizimin e sistemit financiar Open Banking. Bankat duhet të bëjnë patjetër ato që duhen bërë, që janë detyrimet ligjore dhe investimet që duhen bërë. Pra, në thojza duhet prishur rehati për të bërë kjo pjesë, sepse është detyrim ligjor. Ne kemi bërë një me zhvillim të brendshëm tonin pa në asistencë të madhe të huaj, sistemin e shlyerjeve të pagesave në euro me sistemin e Bankës së Shqipërisë, kurse kemi pas për lekun dhe kjo kursen miliona euro nga komisione për bizneset dhe qytetarët shqiptar. 14 milion euro kursimi ishte viti parë, jam i sigur që është më shumë, nuk kemi shifrat. Si pas përfaqësuesve të qeverisë, digitalizimi i sistemit financiar do të mundsoj uljen e kostove të transakcioneve, të informalitetit dhe qarkullimit të paras dorë më dorë.